Shumë prindër gjatë stinës së verës vendosin që fëmijët e tyre t'i dërgojnë në shkolla verore. Ta pjesa e parë e këmëzatu një gitarës, më ka dukë si gitarë. Që e kënga, për dhe pjesën e dytë më ka dukë si kur hynë të një telefon Samsung. Në fillim, tek muzika e parë, unë kam vizatuar një gitarë, sepse unë e mbërësha në menë se ishte një djallë duke rënë gitarës. Tani, vajza, a më tregoni çfarë janë këtu? Unë jam Erda dhe në këtë program veror në secili i kemi përgjësitë e veta. Përgjësia ime është ta pastroj hapsiren ku kemi luajtur apo ku kemi bërë aktivitetin.